Përshëndetje, sot do përgatis të ushime speca të kuq. Përgatitet shumë letë dhe është një recet shumë e shishme. Mund të servirni tani në verë si një salat të veçantë, ose mund të arruani për në vjeshtë ose në dimër. Mjafton të mos e hapni kapakun dhe të arruani në frigorifer. Për të përgatitur këtë recet, kemi marrë 1 kg speca të kuq dhe i kemi larë mirë për para. I pastrojmë mirë nga farat e tyre, dhe do e grim në copa më të vogla, në mënyrë që edhe ngrënja ose servirja atyre të jetë më e përshtatshme. Pasi të gjithë specat i kemi grirë, në një tenxhere do hedhim një gotë uthull rushi, gjysmë gotë vajlule dielli ose vajulliri, një lugë krip të trash, dhe do i përzije mirë derisa uthulla, vaji dhe kripa të fillojnë të zihen. Pasi të kenë zier, do shtojmë edhe specat që i kemi grirë më përpara, duke i përzier për 5 minuta. Specat bashkë me lëngun e tyre do i hedhin në një tjetër enë, ku do presim të ftohen pak. Do shtojmë edhe 6 ose 7 thelpin hudhër të grirë, disa degë majdanozi të grira, dhe do përzihem mirë me lukë. Tani specat, bashkë me lëngun e tyre, do i hedhim në kavanozin. Pasi të mbyllim mirë kapakun e kavanozit në fund, do e lëmë një ditë për jashtë. Dhe pas një dite, ky kavanoz është gati të vendoset në frigorifer dhe turshit janë gati për të konsumuar. Nëse doni të ruani për më vonë, atëherë nuk duhet të hapni kapakun dhe të ruani vazhdimisht në frigorifer. Uroj që kjo recetë ju ketë pëlqyer dhe ju bëftë mirë.